Emri Josefina Topalli tashmë lidhet me lëvizjen për ndryshim, ndërsa historikisht me Partinë Demokratike. Ndonë se një nga figurat më të rëndësishme të kësaj force politike, ndryshimi leadershipit në parti nga Berisha tek Basha solli edhe dobësimin e pozitave të Topallit brenda Selisë Blu. Prej vitesh e të requr nga skena politike pas përplasjeve të forta me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, tashmë Josefina Topalli vjen me një projekt të ri. Shpesh flet për nevojën për ndryshim dhe politikë të re. Siç ajo thot vet, ambicia e saj është të sjellë në kuvend një frymë ndryshe nga dy partitë tradicionale, PS dhe PD, por përgjithsisht me taban të djathtë. Në nëntor të vitit 2020, Topalli regjistroi në gjykatën e Tiranës lëvizjen për ndryshim, parti kjo me të cilën Josefina Topalli do të hyjë në garën e 25 prillit. Lëvizja për ndryshim do të jetë ndër të parat parti politike që zbatojnë barazinë gjinore, ku 50% e listës do të jenë kandidate gra. Ajo që bie në sy në listën e kandidatëve të lëvizjes për ndryshim, 60% janë të rinj në moshë që nuk kanë qenë më parë pjesë e politikës. Me emrave që garojnë në 25 prill në siglën e lëvizjes për ndryshim, rënditen pedagog, mjek, pensionist dhe ish të persekutuar. Si një parti e re, formuar vetëm 6 muaj para zgjedhjeve, ndonë se në fillim u duk se ishte në kërkim të aleancave për largimin e tre kryetarëve, Ramë, Basha dhe Meta, partia e drejtuar nga Josefina Topalli do të garojë vetme, pa qenë pjesë ndonjë koalicioni. Me fletën e re të votimit të zgjedhur në KQZ, lëvizja për ndryshim ka numrin 11. Vetë Topalli do të kandidojë në qarqet e Tiranës, Durrësit, Lezhës dhe Shkodrës, qytetin e lindjes, ku ajo ka edhe bazën e mbështetjes. Por ku do të shkonin mandatet e Josefina Topallit në rast të hyrjes së partisë së saj në kuvend? Nëse marr mandate, sa do mandate, pak apo shumë që të marr, këto do shkojnë djathtas. Unë do i qoj djathtas, por do nuk ja qoj lirë mes. Si do i qoj djathtas? Nuk ja qoj lirë mes, as nuk ja qoj lirë mes. Në një situatë ekuilibri të parlament. Pikrisht, unë ja qoj të djathtas. Ju do ja bashkoni votat Lulzim Bashës për të bërë atë kryeministër? Unë nuk e lidhi me emrin e liderit.